Autoriteti rrugor shqiptar ka shpallur kompanit fituese për fazën 3 dhe 4 për aksin rrugor Elbasan-Qafthan, që është pjesë e koridorit 8. Për lotin 3 të rrugës punime do zbatohen nga kompania 2T, që është përzgjedhur me një ofertë prej 2.11 miliard lek nga 2.5 miliard lek që ishte fondi limiti vënë në dispozicion. Ndërkohë që për lotin 4, fituese është shpallur kompania ANK me një ofertë prej 2.08 miliard lek, teksa fondi limit edhe për këtë segment ishte 2.5 miliard lek. Së bashku me këto procedura, ARSH ka përmbyllur tenderët për 4 lote të këtij aksi rrugor, ku për lotet 1 dhe 2 tashmë kanë nisur punimet. Në fazë më pak të avancuar për këtë segment, është pjesa nga Bushtrica deri në pikën e re doganore me Maqedoninë e Veriut, që aktualisht është në fazë projektimi. Fituesi i tenderit u shpall pak javë më parë, ndërkohë që projekti i zbatimit do të jetë gati pas më shumë se 18 muajsh, ndërkohë që vetëm pasi ai të jetë gati, do mund të kryhen procedurat tenderuese për ndërtimin e tij. Paralelisht është duke u projektuar bypassi i Elbasanit, që sipas afateve kontraktuale, duhet të jetë gati në vitin 2024, ndërsa për pjesën tjetër të korridorit 8, që është segmenti nga Leka në Elbasan, aktualisht është në fazë tenderimi për projektimin e tij. Koridori 8 nis nga portet italiane të Barit dhe Brindizit në portet e Durrësit e Vlorës dhe më pas vazhdon drejt Elbasanit, Shkupit dhe Sofjes duke mbërritur deri te portet e Burgasit dhe Varnës në detin e Zi.